Pensionistët shqiptarë kërkojnë dinjitet, jo lëmoshë, një protestë për të drejtat e fituara me punë dhe sakrifica. Në Republikën e Shqipërisë, mbi 700.000 pensionistë marrin përkujdesje financiare, por fjala përkujdesje duket shumë e madhe për të përshkruar atë që ata realisht marrin nga shteti. Pas një jete të kaluar në punë të rëndë dhe sakrifica, brezi i pensionistëve është lënë në harresë nga një sistem që i ka zhgënjur thellësisht. Për shumë prej tyre, kujtimet e përsekutimit nga regjimi komunist janë ende të freskëta. Ata ishin të detyruar të përballeshin me kufizime të rënda në rininë e tyre, përballje që për shumë kënd do të thoshte vuajtje dhe përjashtim nga të drejtat bazë. Kur erdhi demokracia, ata të rinj tani pensionistë shpresuan se më në fund do të gjenin një jetë më të lirë dhe të drejtë, ku mund të jetonin me dinjitet. Por ky ideal nuk u bë kur realitet për ta. Me kalimin e viteve, sistemi demokratik i ka lënë në një gjendje të trishtë mospërfillje. Demokracia që shpresonin se do të sillte liri dhe mirëqenie për të gjithë, shpesh ka mbetur vetëm një fasadë që favorizon një grup të vogël dhe përjashton shumicën. Ndërsa ata kanë kontribuar gjatë gjithë jetës për vendin dhe kanë mbajtur familjet e tyre në periudha të vështira, shteti sot i lë ata me pensione të ulta, të pamjaftueshme për të mbuluar nevojat më bazike. Çdo muaj është një përballje e ashpër për të zgjedhur midis ushqimit, ilaçeve dhe ngrohjes, ndërkohë që çmimet rriten dhe kostot e jetesës rriten çdo ditë. Shqipëria, që nga njëra anë shitet si një vend mundësish dhe zhvillimi në rajon, nga ana tjetër dështoi të kujdeset për njerëzit që e ndërtuan atë me punën dhe për kushtimin e tyre. Këta njerëz të moshuar, të lodhur nga vitet dhe sakrificat, nuk kërkojnë mëshirë. Ata kërkojnë atë që u takon, të drejtat e tyre të ligjshme, për të cilat kanë punuar dhe kanë kontribuar gjatë gjithë jetës. Ky është një brez që nuk kërkon dhurata nga shteti, ata duan atë që kanë fituar me djersën e ballit. Mirqenia dhe digniteti janë të drejta të fituara, jo privilegje të dhëna me mëshirë nga një qeveri. Dhe është e dhimbshme që, në vend të respektit dhe përkujdesjes, ata trajtohen si një barë nga të cilët politika preferon të heqë dorë, duke i lënë në mëshirën e një pensioni që nuk mbulon as kërkesat më bazike të jetesës. Protesta, një klithme për dinjitet. Protesta e fundit e pensionistëve nuk është thjesht një kërkesë për ndihmë financiare apo lehtësira të përkohshme, është një kërkesë për dinjitet, për respekt. Për të jetuar me të drejtat dhe dinjitetin që meritojnë pas një jete të kaluar në punë dhe sakrifica. Ata kërkojnë që vitet e tyre të fundit të jenë vite të denja, vite ku nuk duhet të zgjedhin midis ushqimit dhe ilaçeve, midis nevojave të bazës dhe përballjes me përjashtimin që sjell varfëria. Në këtë vend, ku gjatë dekadave klasa politike është pasuruar në mënyrë të pamoralshme mbi kurrizin e qytetarëve të saj, pensionistët ndodhen të braktisur, të harruar në qoshet e një sistemi që nuk i përfshin më. Duke i përjashtuar të dobëtit dhe të paprivilegjuarit, sikur të mos ekzistonin fare. Kjo është një protestë që nuk kërkon lëmosh, është një protestë që kërkon një sistem të drejtë, një sistem që nuk lë askën prapa, një sistem ku çdo kontribues i këtij vendi mund të jetojë me nder dhe të mbështetet nga shteti. Nëse për 34 vite qeverit do të kishin punuar me ndershmëri dhe përgjegjësi për këtë shtresë, sot çdo pensionist shqiptar do të kishte një pension të mjaftueshëm për një jetë të denjë. Nuk do të kishte asnjë pensionist që të ndiejë një barë për shoqërinë, përkundrazi, ata do të ndiheshin të respektuar dhe të nderuar për kontributin e tyre të gjatë dhe të lodhshëm. Por realiteti është i ashpër dhe flet ndryshe. Në vend të investimeve reale për të moshuarit, vëmendja është përqendruar te shpenzimet e luksit dhe investimet në projekte pa transparencë, ku fondet publike janë kthyer në një burim pasurimi për një pakicë të privilegjuar. Në shumë raste, politika është përqendruar te krijimi i fasadave që fshehin probleme reale, duke shpërndar fondet publike në mënyrë të pabarabartë dhe shpesh të dyshim. Ndërsa pensionistët përpiqen të mbijetojnë me një pension minimal, pasurimi i zyrtarëve dhe i atyre pranë tyre është bërë norm. Në këtë kontekst, kërkesa e pensionistëve është një thirrje për ndryshim rrënjësor dhe për një Shqipëri ku qeveria përfaqëson të gjithë qytetarët e saj, jo vetëm një grusht të pasurisë. Ata kërkojnë një shpërblim të merituar, një sistem që u ofron atyre siguri dhe që nuk i lë të ndihen të braktisur dhe të përbuzur në vitet e tyre më të vështira. Si mbijetojnë pensionistët kësaj situate? Në mungesë të mbështetjes adekuate, shumë pensionistë në Shqipëri detyrohen të mbështeten të ndihma financiare e fëmijëve ose, në rastet më ekstreme, të kërkojnë punë të përkohshme për të përballuar shpenzimet e përditshme.
Ky është një realitet I hidhur për një brez që ka sakrifikuar gjithçka për të ndërtuar një Shqipëri më të mirë, duke punuar pa u lodhur në sektorët kryesor të shoqërisë dhe duke kontribuar në zhvillimin e vendit në periudha të vështira. Një brez që, në vend të qetësisë dhe respektit në vitet e fundit të jetës, ndodhet të përballet me vështirësi që për shumë kënd janë të papranueshme. Për këta pensionistë, të detyrohen të kërkojnë ndihmë financiare është një goditje e rëndë për dinjitetin e tyre. Është një braktisje e plot nga sistemi që duhet t'i mbronte dhe t'u garantonte një pleqëri të denjë. Një shoqëri që I lë të moshuarit të varur nga ndihma e të afërmve apo që I detyron të kërkojnë punë në një moshë kur qetësia dhe kujdesi duhet të jenë prioritare, është një shoqëri që ka dështuar në detyrimin e saj moral dhe ligjor ndaj këtij brezi. Çdo muaj për ta bëhet një betejë mbijetese, ku shumë prej tyre ndihen të poshtëruar dhe të përjashtuar, të detyruar të përballen me zgjedhje të pamundura mes nevojave elementare. Në zemër të protestës së tyre, pensionistët kanë një kërkesë të thjeshtë dhe të drejtë, një jetë dinjitoze në moshën e tretë. Ata kërkojnë që qeveria të kthejë vëmendjen dhe përgjegjësinë ndaj tyre, duke ndalur vjedhjen dhe shpërdorimin e fondeve publike, që shpesh përfundojnë në projekte të panevojshme ose në xhepat e një grushti njerëzish të privilegjuar. Kërkojnë që këto fonde të përdoren për t'u siguruar atyre një pleqëri të qetë, ku të mos ndihen të braktisur dhe të përbuzur nga shteti për të cilin kanë punuar. Protesta e pensionistëve është një klithme kundër një sistemi që vazhdimisht I ka lënë në harres. Ata kërkojnë që qeveria të investojë në përmirësimin e pensioneve, në mbështetjen reale për të moshuarit dhe në krijimin e një sistemi që garanton siguri ekonomike për ta. Për një vend që pretendon të ecë drejt zhvillimit dhe integrimit, të lësh pensionistët në varfëri është një kontradikt e papranueshme dhe një padrejtësi që nuk mund të tolerohet më. Kush do ta dëgjojë zërin e tyre? Protesta e pensionistëve është një klithme që te I kalon çdo retorik politike. Këta njerëz, të cilët kanë sakrifikuar e punuar gjithë jetën e tyre, nuk kanë luksin e pritjes pa fund për premtime të reja bosh dhe të pavlera. Ata kërkojnë më shumë se fjalë, kërkojnë veprime konkrete që të ndreqin padrejtësinë ndaj tyre dhe të ndalin abuzimin me dinjitetin e tyre. Ky është një apel që shkon përtej interesave të ngushta politike dhe I drejtohet ndjeshmërisë kolektive të një kombi që, nëse dëshiron të ecë përpara, duhet të fillojë nga respekti për ata që e kanë ndërtuar me punën e tyre. Pensionistët kërkojnë që Shqipëria të ndërtojë një sistem të drejtë dhe të qëndrueshëm, ku çdo qytetar, pavarësisht moshës, të mund të jetojë me dinjitet. Ata duan një shoqëri ku mosha nuk është sinonim I varfërisë dhe harresës, por një kohë e nderuar e jetës, ku kujdesi dhe mbështetja janë të garantuara. Kjo nuk është vetëm një kërkesë për përfitime financiare, është një kërkesë për respekt dhe trajtim të denjë që e drejta dhe humanizmi ja detyrojnë secilit prej tyre. Nëse Shqipëria vazhdon të përparojë vetëm me ritmin e premtimeve të zbrazta, pensionistët do të mbeten përgjithmonë pjesa më e pambrojtur dhe e harruar e këtij vendi. Ata janë një brez që nuk kërkon mëshirë, por atë që e kanë fituar me sakrifica dhe përkushtim. Por nëse ekziston edhe një grimcë e shpresës për ndryshim të vërtet, atëherë tani është koha për një zgjim të përgjegjësisë sociale. Është koha që përkushtimi ndaj vlerave të vërteta të bëhet prioritet, që në qendër të politikave të jenë njerëzit e thjeshtë, jo përfituesit e luksit të pakontrolluar. Ky është një apel për një Shqipëri të drejtë, që e kupton se përparimi I saj nuk matet me shkëlqimin e fasadave, por me dinjitetin e qytetarëve të saj më të brishtë.